Kryetarja e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, zonja Lindita Nikolla. I nderuar zoti president, i nderuar kryeministër, i nderuar ministër Beleshi, i nderuar ministra, ambasador, miqë të ftuar, në këtë ditë do me thënë se për Shqipërinë, por edhe për NATO-n, mendoj se ne shqiptarët kemi të drejtë të krenohemi për disa të vërteta që do t'i bënin nder çdo vendi anëtar të NATO-s. Vështirë të gjendet një vend antar i aleancës, i cili pas vetëm një dekate e gjysë më antarësimi në aleancë, të jetë bërë një partner i denjë, i sinqertë dhe kontribues efektiv për mbrojtjen e paqes dhe sigurisë si objektiva kryesore të aleancës. Për dikë që e një kontributet e Shqipërisë në NATO për paqen, sigurinë dhe stabilitetin, është e vështirë të kuptoj se si është e mundur që një vend kaq i vogël të ketë një kontribut kaq të madh. Përgjigjen e kësaj pyetje e dim vetëm ne, shqiptarët, sepse për ne antarësimin e aleancës është një fakt ekzistencial që bron nga rënjët, identiteti dhe aspirata tona paqëdansh. Një popull që e ka provuar mungesën e lirisë, bën gjithçka për mbrojtjen e saj. Ne kemi të drejtë të krenohemi se Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e tjerë të mëdhenj, antarë historik të NATO-s, kanë krijuar bindje se nëse ka një vend antar të ri të aleancës që mbështet qartësisht, vendosmërisht dhe pas një dilemë vendimet e saj, ky vend është Shqipëria. Unë ndjehem krenare që ashtu si populli shqiptar, që është populli më pro-europian dhe më pro-atlantik i rajonit, edhe kuvendi i Shqipërisë ka dëshmuar besigrinë ndaj kësaj vlere të çmuar të shqiptarëve për kushtimin ton për pa kushte për paqen. Kuvendi ka qenë ndër të parët parlamente të antarëve të aleancës që ka ratifikuar protokollet e antarësimit të antarëve të rinj. Se kemi bërë të udhëhequr nga vizioni se një antar i ri është një kontribues më shumë për paqen dhe sigurinë. Jam ndjerë krenare kur kolegët kryeparlamentarë të shteteve antarë të rinj të aleancës më kanë shprehur admirim për këto qëndrime të Shqipërisë, të parlamentit dhe qeverisë saj. Ky territor ka rreth 3 çerek shekulli që është ndërtuar si bazë ushtarake, por në asnjë rrethant, në asnjë kohë nuk ka shërbyer paqes, sigurisë dhe stabilitetit siç po fillon të shërbej nga dita e sotme. Ju faleminderit.